Vdekja misterioze 16 vjeçares shqiptare në Greqi. Kush është 30 vjeçari nga Shqipëria që është vënë nën shënjestër nga policia greke dhe për çfarë dyshohet? Një 16 vjeçare shqiptare u gjetë vdekur në rrethana misterioze në qytetin e Trikalla në Greqi në orët e parë të mëngjesit të ditës së mërkurë të 15 korikut. Trupi pa jetë i adoleshentes u konstatua i shtrirë në oborrin pranë një kishe në periferi të qytetit. 16 vjeçare shqiptare identifikuar si Maria Useni kishte hematom më të shumta në trup. Mësohet se policia greke ka vënë nën vëzhgim një bashkëkadetar 30 vjeçar, të cilin e ndjera takonte shpesh kohët e fundit para vdekjes së saj misterioze. Mediat greke shkruajnë se iriu shqiptar nuk është thirrur ende nga policia për t'u marrë në pyetje, por kjo pritet të ndodhë shumë shpejt. Kjo për shkak se oficerët e policisë që merren me çështjen së pari presin të marrin leje nga gjykata për të ndërhyrë tek biseda telefonike të vajzës për të zbuluar se me kë kishte bërthirrje 16 vjeçar dhe me kë kishte shkëmbyer mesazhe nga telefoni saj. Përveç kësaj, ata po përpiqen të zbulojnë se kush i posedon telefonat mobile vendet e të cilve janë regjistruar në zonë nga mbrëmja e të martës 14 korik deri në orët e para të së mërkurës 15 korik, kur Maria fatkeqe u gjet e vdekur përpara kishës.